Parasimpatizantëve televizjes vetëvendosje në Kaçanik, kandidati kësaj partie për kryeministër Albin Kurti, tha se pas 6 tetorit do të thyhet krimi, papunësia dhe varfëria, premtoi investimin në Kaçanik. Me grantin e katërt për komunat në vlerë të gjithë mbarshme prej 600 milionë euro, ne do të investojmë në infrastrukturën dhe ekonominë e Kaçanikut, në ujësjellës e në kanalizime, në rrugë e në ndryqim, në parqe e në sheshe. Erdhi dita për komunën, erdhi drita për komunën e Kaçanikut. Erdhi dita që të kujdesemi për ata që kanë nevojë në shtetit. Në një vend me kaq shumë varfëri, zor se mund të ketë për një mend demokraci. E ne jemi për demokraci. Kurti tha se qeverisja e tij garanton një të punësuar për çdo familje që është në skemë sociale. Në Kaçanik sot janë mbi 800 familje me mbi 3500 antarë të varur nga ndihma sociale që ju ofron vetë se 80 cent ditë. Për vete i morën fabrikat, prodhimin e fitimin e juve u alën skamjen e mjerimin. Por skema jonë e punësimit sezonal do të garantoj një të punësuar për çdo familje që është në skemë sociale. Albin Kurti po ashtu premtoi për kujdesje për të gjitha familjet që kanë të ardhurat të uleta. Më shumë qerdhe për fëmijët e më shumë pavarësi për prindrit, duke ndarë shtesat për fëmijë në llogaritë nënave, sepse ne burrat e dim që gratë i ruajnë paret më mirë. 240 euro në vit për fëmijët nën 2 vjeç e 120 euro në vit për fëmijët deri në 16 vjeç në gjiro llogaritë nënës. Të gjitha familjet që kanë të ardhurat të ulta do të rimbursohen deri në 150 euro varësisht prej të ardhurave vjetore që marrin si familje, edhe kjo për secilin fëmijë nga shumë të tillë. Pas Kaçanikut, kandidati i vetëvendosjes për kryeministër Albin Kurti mban tubim zgjedhor sonte në Prizren.